Pas se të kalojmë vetë biseda që kemi me të ftuar në këtë pjesë, shkurtimisht do shkojmë në Vlorë, ka përsëri zjarr, do lidhemi me Armando Xhelinin, korrespondentin e Report Televizion për më shumë detaje. Të përshëndes Mandi, linja për ty ndalemi më gjërsisht te këto flak të reja të zjarrit. Shëndetje, në fakt nuk është hera e parë që kemi raportuar si problematik për sa i përket fushës së mbetjes në qytetin e Vlorës, i cili përfshin nga flakët herpasere dhe për këtë ditën e sotme kanë qenë forcat e zjarrfikses, por edhe efektiv të policisë, të cilët po bëjnë të mundur shuarjen e flakëve, por edhe gjetjen e autorit. Dyshohet që është zjarr i qëllimshëm. Normalisht që nuk mund të ende nuk kanë rënë në gjurmët e personit i cili mund të shkaktojë këtë zjarr, por që dyshohet që janë disa persona të ndryshëm. Jo për shkak të saj se edhe fusha e mbetjeve është një vend i cili ka të mbushur kapacitete dhe për të policia për dhe grupi hetimor dyshon që kur mund të jetë personi që mund të djegë mbetjet, do shta kjo për të shmangur edhe hetimit të prokurorisë i cili ka nisur disa kohë më përpara në zjarrmënie e qëllimshme të cilë kemi raportuar e treja më përpara në cilën nuk pa edhe qartë do të ekologjike që shkaktuar në qytetin e Vlorës. Normalisht që prej asaj kohe edhe pse prokuroria ka nisur hetimet ende nuk ka një të arrestuar apo të ndaluar lidhur me situatën e zjarreve. Në këto momente që flasim kanë shkuar 4 automjete të zjarrpikës, kanë shkuar 10 efektiv të zjarrfikseve si dhe administrata e bashkisë së Vlorës, ndërmarrëse shërbime publike, por edhe efektiv të policisë. Zjarri vijon të jetë ende prezent, është vendi si në kontroll me gjithatë forcat e zjarrfikses që ndërojnë gatishmërinë me qëllim ose për hapjen e tij duke shkaktuar atë ndotje në të cilën kemi raportuar edhe pak më parë me videot të cilat un kam nisur. Mandi, shkurtimisht, kam ndjekur ministrin Balla i cili tha që do ketë edhe siguri e cila do garantohet edhe nga forcat e rendit të paktën rreth perimetrit. Ka patur forcat të rendit të cila do siguronin ose nuk do lejonin persona të pa autorizuar për të vendosur zjarr siç kanë bërë ditën e sotme? Në fakt është një pusha e mbetjeve në qytetin e Vlorës, është një territor mjaft i madh dhe i hapur. Normalisht edhe nëse do të vendosësh një efektiv apo sigurisht e përmendet edhe ju për ta mbajtur në monitorim, është e pamundur për shkak të kësaj. Është tentuar disa herë që të mbajnë në monitorim qoftë në ndër vitet e kaluara me policisë bashkiake kur ka qenë e pamundur. Normalisht duket që ruhet situata që nuk ka asnjë njerëz dhe vjet plaka. Nuk ka kamera sigurie gjë që për të cilën mund të mbajnë në monitorim, megjithatë grupi hetimor vijon ende të gjej personin, autorin, por edhe të vëjë përpara përgjegjësisë atë në të cilën është shkaktuar disa në qytetin e Vlorës që është një ndotje madhe ekologjike. Megjithatë, nuk është hera e parë që unë e përmenda që fushë së mbeti si vjet plaka dhe në krimin apo vënien në fushën të antilit të Vlorës, kjo situatë do të jetë prezente edhe në muajin e vijim. Mirëmandi, të falenderoj për këto informacione paraprake, sa po të kesh re, do lidhemi përsëri bashk, do të ndjekim hapas hapi këtë situasi që kemi bërë edhe gjatë zjarrit që ka rënë mos gaboj gjatë sezonit turistik. Faleminderit. Faleminderit, Arbër.